Prajmi i së martës do të jetë një natë e mbushur me emocione, sqarime romantike dhe hyrje të reja që do të ndryshojnë dinamikat e shtëpisë. Në qendër të vëmendjes do të jetë raporti i shumëpërfolur mes Selinës dhe Gimbos. Në promo shfaqet pamja e dyshes në momente intime në shtrat. Nominimet e fundit duket se kanë krisur raportin mes Brikenës dhe Mateos. Brikena shfaqet e prekur duke thënë se është distancuar dhe se situata është bërë e tepërt për të. Momenti më emocionues i mbrëmjes pritet të jetë ai i Luiz Ejllit. Vëllai i madh ka përgatitur një surprizë për fituesin e Big Brother VIP 2, i cili shfaqet në klip duke kënduar vargje dedikuar vajzës së tij, "E ka babi një lunuk". Përveç dinamikave ekzistuese, në promo paralajmërohet zyrtarisht hyrje të reja në shtëpi dhe shumë të papritura të tjera, të cilat do të zbulohen mbrëmjen e së martës. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.